Mu më kanë thonë, burri ma mirë, rri me këtë. Po më po kjo që rri me mua, çfarë është? Me që është, me që unë beqar, nuk ka problem. Po këtë s'duhet ta thosh ti. Jo, no. Nuk duhet ta No, unë po ta jap se. Pse vje kjo ta unë tash? Po ti tak direkt është, ajo është gjë shumë... Po shoqërore, mo. Është gjë, mo. Po shoqërore, më gjë. Po mirë, pra me që kjo Ku gjë jemi e mo, ja ku kaloi. jemi më. O Lali, ja ku jemi këtu me është dita parë që takoj bashkë ti rri këtu. Po të dita 10. Po të bën më këtu ambienti, më do rish me njëri tjetrin valla, s'të bën cërë të shtëpisë. Ka nevojë robi për qafime valla. Ka më se është vetë lloj lojës. Do rish te kavati se do bëjmë më vet. Varet. Po zemra, dhe kështu është, po sepse ti kësaj ti ka hyrë dhe Kristi. E ka po dhe Kristi të njëjtin veprim, dhe më keq, i ka hyrë, e ka puth, kësu, i ka marrë erë. Po pse u gjykohem unë dhe gjykohet Kristi, se Kristi është beqar. Se unë jam i martuar, po atë në qoftë. Po prit, prit. Qa po thua? Unë se kam bërë një veprim tillë. Ti të gjykohesh. Bukur, ma lënë një gjykimin. E njëjta gjë më ndodhi dhe mua. Po zemra edhe një herë. Ja, ta Se them të njëjtin status kemi. E di pra di, Ja. po një sekond. Atëherë li, më leni mua të gjykohem. Mos më fusni pse ti e bën kësaj. Ma leni mua, do të më thosh më burri martum, turp Zotit që ti rri me të. Po jo, burri martum dhe ti i dashuruar me këtë. Se ku e dini ju mos i dashuruar unë. Aq më tepër që unë i kam thënë, sa dhe Tani, dalim te pjesa që më pyete. Pse e bëra atë muhabet? Po. Se tani ti lidha gjitha këto.